Apeli i gjykatës së posaçme vendosi të rihap çështjen Gërdeci, duke e pranuar kërkesën e SPAK që ish ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu të përballet me drejtsinë për shpërthimin tragjik të vitit 2008 ku humbën jetën 26 persona. Më herët shkalla e parë kishte vendosur për Mediun pushimin e hetimeve në lidhje me shpërthimin e Gërdecit, por SPAK e ankimoi vendimin. Avokati i familjes Durda, Dorian Matlia, në një reagim pas vendimit tha se pas 12 vjetësh u hoq një pengesë juridike absurde. Është hequr pengesa që të hapë gjykimi. Fatmir Mediu nuk është gjykuar asnjëherë nga gjykata dhe kishte një pengesë që nga viti 2009, pas 12 vjetësh më në fund kjo pengesë hiqet dhe tashmë jemi në kushtet kur çështja mund të nisë. Domethënë, çështja sigurisht është shumë e gjatë, shumë e komplikuar. Ma mërmëndje që dhe vet Fatmir Mediu do bëj veprimet e veta juridike në bazë të legjislacionit. Pra nuk e kemi kaq të, jemi thjesht ende me fillim, ky është lajm i mirë në kuptimin që është hequr një pengesë absurde juridike. Në kërkesën e parë, SPAK argumentonte se për shkak të ndryshimeve ligjore, imuniteti ishte hequr si pengesë për ndjekjen penale të deputetëve, çka i hapte rrugën gjykimit. Nga ana tjetër, ish-ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu ka reaguar përmes avokatit të tij Ardian Visha, duke konsideruar këtë vendim antikushtetues. Sipas tij, nuk ndodh që një gjykatë më e ulët të hedh poshtë vendimin e gjykatës së lartë. Në reagim nënvizohet fakti se pasi të njihen me vendimin, do të reagojnë në rrugë ligjore, duke nënkuptuar ankimimin në gjykatën e lartë.